Speciale, në një intervistë shumë speciale. E kishim prit ka herë, zonja zotri, për ju, për ne, për të gjithë, Kalemi! Xhingla! Ma e... I lashë të si dhe pak, më sa duhet më pak ma... Ma flajera? Gangster. A ma gangster. A je si? Mirë, faleminderit. Apet e ki. Mirë, A se ke harrua? Ja, vallai. E, po mirë shumë. Mirë se na edhe na jem. Që mirë se na erdhe na jem. A bën bre mi ndrru vena se s'pun përshtatet që tu. Edhe je ma mëtin s'ke, s'ki emocione. Okej, hajde. Edhe ty ka dush me ta nrru krahin se ki gole. Jo, s'ka problem. Miri, ki kujdes se ky koxha ka qef mi lu venat, lidhe për komët krevetit se veç ku ta gjojë sa të të Kam gole për ballu? Që të kam qef mi po dyve. Ki kujdes se koxha një farë është ky. Sikur se nderuar mi mroma, sot është intervista e parë me Naimin, po mundohem me qenë sa ma serioz, po është problem kur të ka kam përballë Naimin. E vallah, e ku marrë një hap Naim, Ha, për me kon pak ma, ma i qetësun. çfarë Që të më bën atë ore, po kthej shpinën qështu se po më del ndonjë sen tjetër. Po? E pine. E pita një hap për qetësim pak. A ki gishtat e gotë? Pse? Me ma trus pak se pa ujë jam. Ma rumbrë në emë. Ha. Rrogat e vogla t'ja peshe vish hapas për na dolin. Po, a po duk na mirë. Na mirë. Një hap, mas buke. Një kur po bëj flaj me gru, një kur po vi në dën, edhe një kur po ipi në aeroplan, vish mi pos porat e dion s'po dolin na. Ja, s'dolin valla, mirë. A mujna me fillu intervistën tash? Veç prit ditë shkrihet kokra pak edhe mëse nal mëse zhalit çka dush vet. Okej, okej. Tregom, a je gati? Si të shkrihet kokra në e veç këshër mi vesh, si të nishin më kushti doktor Rjedin. Okej. Po ti këshyri, dejtë. Valla këshyri ma dhe ova se nduket e pas na pi kokrën e aeroplanit po më duket. Pse, ku pe din? U çu një balon sllatin po më duket atje po nihet. Po, a? Në në kaja është më të la femën dhe se buka për zi. Jo, la po më duket aeroplan të koka. E në koftë aeroplan për çupët i hypëm dyt, e për t'ja therëm këtë për shëtitëm këtë Evropën. A, po vlla. Ta shfrytëzojmë qit me qit kokër mund edhe mi gra aeroplanit, po Po, ta a? zoj, po pasha familjen. Bash mirë, e kishim shëtit bashkë Evropën. Bashkë vallahi. Apo do me hyp përpara për mas, zgjidhe. Jo, ti ulu përpara se mas e ke pi hapin, nashta nuk të mënën. A mara ko më mnajt për mas kë, ko, ko, ata njeri ko voni që s'kë. Unë nuk e di çka jeni tu fol ju dy, ama Naimit vesht e kuq po ja shoh. Unë e pi e këto e kopa, të thash. Hej, hej, hajtë fillojmë pak ma seriozisht. A ke fobi për aeroplanin? A, pasha zotin, Naim, kur e më hy për herë të parë. A po rri se krata busët. Kur e më hy për herë të parë, i kom thonë zotit, në më zhdrypsh edhe herë poshtë, nonën, se s'më përdonë. I kom thonë zotit, tash pa ma nonën. Se më duket që tash Naim ndikoj kukra. Pak. E, që tash pju shumë ma mirë. Ju përshëndes gjithë publikun, ju përshëndes Naim Abazin, Miri e Brohen, Binesh të Gentes, nonën tem që më ka dhonë, nonë Mujgji, Bill Clintonin edhe 50.000 ushtarë të natës që ka shliru Kosovën. Përshëndetje, ma të shtjellët kur s'kam një. Mos ma shi për kusur se pak ma ka trobullu kukra Naim. Mirë, mirë, okej. Se shumë kohë kam prit këtë moment me tul këtu e me të bombardu me pyetje, a? Provokuse, se kur po kemi pika humoristike të përbashkëta, hiç nuk po na kursen. E, çka sun po bësh rahat me martesa? Sa thojnë u martu Kalemi, sa i thojnë i iki nusja mu Kalemit. A sun po gjona i nuse a, me kom të hajrit, a, me shtini i nuse me kom djath mrena, me çfarë kom shi shtini mrena nuset ju? Vallai, Naim nuk e di me qëllën kom, se të na një një muj dit, nusër s'ju prekin kom tokë hiq, me të drejtën. Të na as si shtin moxhe, as si kushtin baqic, një muj dit para dush që që e mojna. Jo se për jo, se të martohet, ja që në lamë, janë ata fshin lamën, janë të korë, janë ata fshin aborën, tani ju është ramave në gratë qështu, as me shtikla s'din me hec në për asfalt. Po, Gruz do të mja dha hakin. A. Na në katun njifmi mashqit që i kena gratë më të mira. Që, Po veç edhe ja bom hizmetin Naim. Mirë. A ke qenë ndonjëherë i dashunum, a? Ose a çfarë ndjenje ish me qenë i dashunum? Po vëllai me thot drejt Naim, krejt vën, një jetën tem një herë më dashuru bashkë kur më korona. Ti e di që jem na fokën e kam çasi suj. Po. Edhe hiç ma shumë se dy javë s'm zgati. Po. Bashkë në koronën, e kom pas koronën, u dashurova me qik për ditë dilsha me tonë, ti e di që kur ta kish koronën, kur thash shije, s'ki të hupë edhe shija. Një, dy javë ditë për datë jam dalë me tonë dhe kur fa shije Naim, shka shti isha ngoj këtë të thëmë vike. Mirë, se keni martuar me Gjerman, tregona, a është vështirë me jetu me një grue jo shqiptare? Vallaj, Naim, haloja me thë drejtën veç gazepin me po. Ha. Ma kajtë e nona Naim pasha Jo. zotin. O, vallahi, bre, më shtin me hongër me shtevit, as ju s'guxoj me thonë. Ha. Pasha zotin. Në WC kur të shkoj, ti e din s'ka ujë hiq, me morë tajre, me Po. pallum që është fësht del, he. Ha. Me konë gjetë dhe ditë dhe na vëllohesh, as guxoj me avit kuj natë në autobus. Tani, ja, pa ha kesh, në, ti e di që që na mësuan në katon langën me dur, përfeqin me dur, laknore, kungullur me dur, vlo. Mes ha me dur, ha me piron. Pe kape me piron, tani ja kape pirunën se ke me dorë smajt, dohet me djathtën me prej. Unë pe prej, Ibrahim, po kur e ha me smajtën, po më vjen diqysh si me, me dorë të huj, se s'po më knoq. Po. Lemza me knut, mo, se so kulturë nëse gjenë me me bo ashtu. Ka di njeri ku po të vje lemza? As lemzën Naim s'më lem rahat, pse me pordh Naim, pasha zotin kum harru qysh pordhët. Pasha zotin Naim, prapanica jem, që dy vjet nuk e di shkon fena. Atëherë, Po. që të kur e marrë një ditë me autobus në- që të në Merdar, Ha. polici tha dokumentat. Ha. Një kërvoni ka dole fi, pa ta rritë të folë shqipa. Probleme pasore. Problem, problem për ka me lemzën burë, se lemza kur të rrok, nuk pe di kur po të vjen aja. Ha. Sun pe nol një, me ko porë dhe në nol një që rrudhët, a vëdim? E një. Rrudhët një, e nuk qenë pak ja të hëllën e ban fen. A lemza burë, vishko ta në gjetë, nga, kërk, më falë së dush, marova në pasha zotë. Po mirë, mirë, mirë. E, Po ti je besimtar i mirë, e, dhe pse nuk po bën lutje me gjetë një nuse më të mirë? Po, bëna, e, pse ka për me lutje? Po me kom me lutje sot, gjen taj smolin që të kisha, se kisha la, hiq me më shku taj tutje atje. Edhe ma mirë që s'është me lutje për ty, se me kohë që për plotësohen lutjet, sot miri e brojnë ti se kishe. Ku ish Ko, ko, gujt i kishin thy gjinja, të lut për mirin. Ku, ku, edhe ku më ditë ku na i kish plotësu dëshira atje, na i katunari, na i farë kam shtremtit, se bash që ta, që ta shpërtrohen e plotësu zotit dëshirën. E ty e kish hangër vishta. Me farë shramoj ke që të... Ha, mirë, mirë, mirë. Ë, ë, nuk e kam njet me me të lanë, me më ik pyetjeve ë, konkrete çka i kam përgatit. Çka është dashnia për ty? Unë e pi tham jam hudum, ke bëhet sa thëmi ki. Apo të them që një herën po i dashurum korun, sen kur fashia s'e zejtë si di, hiq. Po, a? A, a është të vërtet që kalon femra? Po, valloj, na im nonën më ka kojt. A? Po, pasha zotin, më kalon. Po ku është tash ajo femën? E ka hongër për shka qenin n'Durs. Apo do më ta dhon adresën ti me shku me, me kështu. Dhe na im ato punë të grave tash.